I shkryministri Sali Berisha ka reaguar ashpër ndaj ambasadores amerikane në Tiranë Juri Kim. Pak orë pas kërkesës publike të diplomatës amerikane për distancimin e PD-s nga Berisha, I shkryetari demokratëve I ka cilësuar deklaratet e saj fyese. Unë dua t'i likujtoj zonjës ambasadore se ke gabuar rënd me barin që ju përmende demokratëve. Në këtë kontekst, shprehja juaj se Partia Demokratike nuk mund të hajë bar, është një fyerje për çdo demokrat dhe për çdo shqiptar të cilët citatet të ngjashme I kanë dëgjuar vetëm në diktaturë apo nga racist albanofob. Berisha ka theksuar se nuk do të dëgjoj mesazhin e Shteteve të Bashkuara për t'u larguar nga parlamenti. Asnjë shpifje, trillim apo sajim nuk mund të pengoj kurrë Sali Berishën të përmbush misionin e tij të besuar nga zgjedhësit shqiptar në mbrojtje të interesit kombëtar dhe publik të shqiptarve. Ish-kryeministri ka sulmuar sërish sekretarin amerikan të shtetit Blinken, I cili firmosi shpalljen non grata të ish-kreut të PD-s. Duke shprehur bindjen se vendimi është një abuzim I pastër me ligjin e Kongresit të SBA, përdorimin e tij si armë kundër kundërshtarëve politik të multimiliarderit George Soros dhe mikut të tij të ngushtë Edi Rama, unë pavarësisht nga këto, përsëri ftoi sekretarin Blinken t'i bëjë gjithçka publike. Që prej vendimit të sekretarit amerikan të shtetit për ta shpallur non grata, Sali Berisha në çdo deklaratë ka theksuar se do të jetë në parlament në shtator si deputet I Partisë Demokratike.